Atëherë dua të ndalem pak tek fillimisht tek letra. Letra e Zotit Ameti ra në sy edhe adresimi që i ka bërë dhe qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë. Pse janë zgjedhur fillimisht Shqipëria dhe Kosova për të adresuar këtë shqetësim të ti në të shkuarën, por edhe çfarë ndodh në Shqipëri apo në Kosovë, shohim që i adresohen gjithmonë vetëm faktorit ndërkombëtar, po jo atij kombëtar në rajon. Është zgjedhur Shqipëria për shkak se Shqipëria zyrtare ka detyrim zyrtar kushtetues që të kujdeset për shqiptarët përtej kufirit shtetëror të Shqipërisë. Është zgjedhur Prishtina zyrtare për shkak se është evident, ka qenë evident ndërhyrja e shefit të ekzekutivit kosovar Albin Kurtit në Petëproj, nëse them 2-3 pal zgjedhjet e këtushme në Maqedoni, dhe në gjykimin tim do të duhej që të prononcohet edhe qeveria e Kosovës për gjithë këto shqetësime të ngritura nga kreu i BDI-s Ali Ahmeti. Është zgjedhur Bashkimi Evropian edhe Washingtoni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shkak se sikundër dihet më 2001-shin pa garancitë e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dy qendra të vendosjes që ishin të përfaqësuara nga diplomatët e rregjur të ndjerët François Léotard e James Pardew, ishin garantuese të marrëveshjes së Ohrit që çoi si në përfundimin e luftës mes kryengritësve të atëhershëm shqiptar të prirë nga zoti Ali Ahmeti dhe forcave ushtarako-policore maqedonase, por që çoi edhe në ndryshimin e kushtetutës së Republikës së Maqedonisë, sikundër emërtohej atë botë. Dhe në momentin që po flasim çështjet që sapo i përmende Esmeralda, sikur vën në pikpyetje marrëveshjen e Ohrit, sekondemi edhe paralajmërimi e letrat paralajmëruese të kreut të integristëve Ahmeti në adresë të politikëbërësve në rajon, por edhe në rrafshin ndërkombëtar. Mirë, por duket se këtë shqetësim të Zotit Ameti nuk e ndajnë shqiptarët që sot janë pjesë e kabinetit qeveritar. Ne kemi parë reagimet e tyre të erpashershme, ku theksojnë që për shembull sa i përket balancerit ai është keq përdorur edhe nga maqedonasit, të cilët janë identifikuar si të nacionalitetit shqiptar, apo sa i përket çështjes së gjuhës mund të ketë lëvizje sa i përket gjuhës sistemit gjyqësor, por jo më shumë. Pra, dhe kanë deklaruar se do bëjnë ligje të tjera që do të jenë shumë më të mira se sa këto. Esmeralda, në fakt përgjigjet e nga bloku politik vlen që është pjesë e ekzekutivit në Shkup, janë edhe të pritshme, mirë po jo gjithaq të argumentuara, sepse këto ditët e fundit është të vërejtur një zbrapsje, si të them, nga ajo retorika e deri dieshme e qeverisë, për shkak se eksponentët të lartë të vlenit nuk e vënë në dyshim se me këto zgjidhje që ofrohen, me këto ndryshime të bëra nga gjykata kushtetuese, me abrogimin e mekanizmit të balansuosit, me paralajmërimin për heqjen, kryeministri i Maqedonisë Mickoski ka thënë se mund të hiqen 2-3 nene të ligjit për përdorimin zyrtar edhe të gjuhës shqipe, kemi përkeqësim të raporteve ndëretnike, pa çka se, si kundër pretendojnë pushtetarët aktual, për zgjidhjet e ofruara fajsohet
BDI-e e Zotit Ahmeti dhe Lidhja Socialdemokrate Macedonese që tashmë janë në opozit, por zgjidhjet të cilët kanë marë, si them, aminin edhe të vetë BMRO-DPMNE-s në të kaluarit.